Ahmet Bey Zogolli u lind në kalan e Burgajetit në Perandorinë Osmane. Djali i dytë i Xhemal Pash Zogollit, por djali i parë nga gruaja e dytë, Sadie Toptani. Rrithe nga Hoxhaku i derebejve të Matit, të njohur prej 4 shekush si baraktar të fisave të atjeshme, dhe prej 3 shekujsh edhe Kajmekam të trashëguar si mëkëmbës vendor të Sanxhakbeut të Ohrit, dhe pas vitit 1840 të Valiut të Shkodrës. Nga ana e nënës vinte nga Toptanët e Pishës, dek dytësore e Belerëve të Krujës dhe Tiranës. Si datë e lindjes është dhënë 8 tetori, kurse si viti lindjes janë dhënë 3 të ndryshëm: 1891, 1895 ose 1898. Vetë Zogu konsideronte të saktë datën 8 tetor 1895. Mësimet e para i mori në vendlindje nga mësuesit privat Hysen Efendi Çeka nga Elbasani për gjuhën shqipe dhe Hafiz Muharremi nga Dibra për gjuhën turke, deri në moshën 13 vjeçare. Më 1903 u largua për në Stamboll me vetëm një shoqërues, Lal Krosin, dhe filloi studimet në Numenut e Reki, e më pas vazhdoi shkollën e oficerëve. Pasi u gradua oficer, ndoqi dhe kreu gjithashtu liceun francez Galatasaray në kryeqytetin Perandorak. Qëndroi në Stamboll deri në fund të pranverës së vitit 1912, kur mësimet shkollore u mbyllën për pushimet verore. Kur u kthye në vendlindje, më 17 gusht 1912, më njanoi me ngadalë vëllain, Xhelal Beun, dhe i siguroi vetes parsinë e krahinës së Matit, duke marrë titullin mytar. Në fillim të konfliktit ballkanik, megjithatë për shkak të gjyshit dhe babait, respektohej si krehu i Zogollëve të Burgajetit të Matit. Prandaj, ishte njëri ndër 3 përfaqësuesit e Matit që morën ftesë për të përfaqësuar krahinën e tyre në Kuvendin e Vlorës, së bashku me Riza Çelën dhe Kurt Kadin. Asnjëri prej tyre nuk arriti në Vlorë. Zogu dhe delegatët e Matit arritën në Elbasan më 1 dhjetor, 3 ditë pasi ishte shpallur pavarësia, kurse me 2 dhjetor arritën në Lushnjë. Aty dëgjuan për mizoritë e serbëve në Lum dhe afrimin e ushtrive serbe në Mat. Prandaj e ndërpren udhëtimin drejt Vlorës dhe u kthyen në Mat. Nga Lushnja, Ahmet Zogu i dërgoi një telegram Ismail Qemalit dhe e porositi të nënshkruante deklaratën e pavarësisë në emër të tij, gjë që Qemali nuk e bëri. Gjatë luftës së parë ballkanike, organizoi forcat e tij në Kakariq kundër forcave serbo-malazeze. Në vitin 1913 ndërmori një vizitë për në Vlorë për të takuar me Ismail Qemalin, por mbeti i zhgënjur nga plani i qeverisë për reformat administrative moderne, që do të zbatoheshin në tërë Shqipërinë, përfshirë dhe Matin. Për Zogun, reformat të tilla nënkuptonin humbjen e pushtetit personal, që derebejt si Hoxhaku i Zogollëve ushtronin prej shekush në krahinën e tyre. Prandaj u bashkua me kushëririn e tij, Esat Pash Toptanin. Zogu nuk pranoi që autoriteti i qeverisë së Vlorës të shtrihej në Mat. Me të formuar Esati plejsinë e Durrësit, u solidarizua me të, sepse plejësia njihte pushtetet lokale të qeveritarëve krahinor. Shtatorin e 1914-s ndihmoi kushëririn e tij, Esat Pash Toptanin, me 1500 matjan, të kryesuar nga i vëllai Xhelal Beu, për të luftuar rebelët në kryengritjen e Shqipërisë Mesme. Përposuan disfat pranë Krujës dhe u kthyen në Durrës. Në 1916 ndërmori nismën që të organizonte një kongres kombëtar në Elbasan, me ndihmën e ushtrisë bullgare të vendosur në qytet me Aqif Pash Elbasanin. Përhapi lajmin në parinë shqiptare, duke synuar të përtërinte punën e Kuvendit të Vlorës, të pohonte besnikërinë ndaj Princvidit dhe të rivendoste administratën shqiptare në shpresën që do t'i njihej autonomia nga autoritetet austro-hungareze që ishin vendosur në Shkodër. Nga karantina e vendosur në qytet për shkak të shpërthimit të Murtajës, u tërhoq në Mat. Administrata austro-hungareze e bindi të rekrutonte dhe komandonte vullnetar kundër italianëve me gradën e kolonelit të ushtrisë mbretërore e Perandorake. Por me vijimin e planeve për autonominë shqiptare, autoritetet austro-hungareze emërguan në Austri në janarin e vitit 1917, duke e parë si të dëmshëm për politikën austro-hungareze në Shqipëri aso kohe.
që pjesë e delegacionit ceremonial shqiptar, si përfaqësues i matit që i ofronte nderimet kurorëzimit të perandorit të ri. Delegacioni shqiptar u prit në dëgjes nga perandori i ri dhe zogu u dekorua. Në pamundësi për t'ikur nga kryeqyteti perandorak, sepse shihej si dezertim, mundi të kthehej në atë dhe vetëm pas mbarimit të luftës së parë botërore. Qëndroi deri në dhjetor 1919 në Vjenë, ku fitoi përvojë të veçantë në oborrën perandorak austro-hungariz dhe u kthye duke zotëruar gjermanishten. Në Kongresin e Lushnjës u ftua të merrte pjesë si delegat i matit, ndryshe nga delegatët e tjerë të cilët shkuan atje me revolver në brez ose me 2-3 trima të armatosur. Zogu mori me vete në Lushnjë 100 matjan, kurse 200 të tjerë i la në Tiranë. Kongresin e garantoi me besnikët e tij matjan. U caktua ministri i brendshëm, për arsye se kishte mundur ta krijonte brenda disa ditëve xhandarmarin duke rekrutuar vullnetarët e tij. Xhandarmaria me të cilën kishte lidhje personale që nga ky moment u bë piknisja e forcimit të pushtetit të tij personal. Ai shtoi radhët e saj me anë të miqve të vet. Pati sukses në vendosjen e rendit publik dhe organizimin brenda disa javëve të administratës shtetërore në të gjithë vendin. Më 20 shkurt 1920 bëri t'i dorëzohen arkivat nga qeveria e Durrësit dhe marsin vijues hyri në Shkodër me Hoxh Kadrin, duke e marrë në dorëzim të qeverisë së dalë nga Kongresi i Lushnjës. Si ministër i brendshëm dhe komandant i fuqive shtetërore u angazhua në luftën e Koplikut. Më 5 prill 1921 u zgjodh deputet i Partisë Popullore në Këshillin Kombëtar. Më 4 nëntor 1921 u emërua nga qeveria e Pandeli Evangelit komandant i operacioneve ushtarake për të shtypur rebelimin e Mirditës. Emërimi i tij pa leje në Këshillit të Nalt shkaktoi krizë politike në dhjetor 1921. Më 14 dhjetor të po atij viti, pas të kalimit të krizës, u kthye në Tiranë. Më 25 dhjetor u emërua sërish ministër i punëve të brendshme në qeverinë e Xhafer Bey Ypit. Më 2 dhjetor 1922, zogu u emërua kryeministër, duke mbajtur në të njëjtën kohë postin e ministrit të brendshëm. Zogu përkrahu orvajtjet e Beogradit për të eliminuar zonën neutrale të Junikut në Kosovë në fillim të vitit 1923, vend ku ishin strahuar udhëheqësit e rezistencës çlirimtare të shqiptarëve të Kosovës. Më 9 janar 1923, Ministria e Punëve të Brendshme e Shqipërisë lëshoi urdhrin që Bajram Curri, Hasan Prishtina, Hoxh Kadri Prishtina, Sadik Rama dhe udhëheqësit e çetave kaçake të vriteshin. Më 30 janar, me urdhër të zogut u hodhën nga Shqipëria në zonën neutrale të Junikut forcat ushtarake shqiptare. Për të shmangur vllavrasjen, Hasan Prishtina i këshilloi drejtuesit e çetave kryengritëse shqiptare të tërhiqeshin. Që nga kjo kohë, lëvizja kaçake në Kosovë shkoi duke rënë, për shkak se nuk kishte as mbështetje morale nga Tirana e as vend ku të strahoheshin kaçakët. Gjatë viteve si kryeministër dhe ministër i brendshëm, me anë të lidhjeve që krijoi me krerët e institucioneve administrative të emëruara nga vetë ai, vuri nën kontroll të tij mbar vendin. Qarqet demokratike e akuzuan se synonte të vendoste pushtetin personal. Zogu i kushtoi rëndësi vendosjes së rendit publik, duke mos kursyer asnjë mjet. Gjithashtu, ndërmori edhe një fushat çarmatimi, e cila u shoqërua me dhunë. Gjithashtu, shtypi revoltat që shpërthyen në këtë periudhë. Kriza politike e qeverisë së zogut u përshkallëzua gjatë fushatës për zgjedhjet parlamentare që u mbajtën më 27 dhjetor 1923, kur zogu, duke parandier humbjen, përdori falsifikimin e votave, korrupsion dhe terror ndar zgjedhësve. Më tej dha dorëheqjen dhe pas vrasjes së Rustemit, gjendja u acarua. Në maj qershor të vitit 1924, opozita organizoi lëvizjen e qershorit. Qeveria Vrioni u rrëzua më 10 qershor 1924. E kishte emëruar ditët e fundit të saj, komandant për shtypjen e grushtit të shtetit në veri. Në qershor 1924 u largua për në Jugosllavi me qindra përkrahës të tij. Gjykata politike e kundërshtarëve të tij politik e dënoi me vdekje në mungesë më 10 nëntor të po atij viti.
Zogu me anë të emisarëve të tij u premtoi italianëve se po të rikthehej në pushtet do të ndiqte një politikë orientimi drejt Italisë. I mbështetur nga Beogradi, në fillim të dhjetorit 1924, Zogu ju afrua anës jugoslave të kufirit me Shqipërinë, hyri në Shqipëri me përkrahjen e bjellogardistëve kundër revolucionar të General Wrangel dhe me vullnetar shqiptar të rekrutuar në viset shqiptare të zonave me ndikim të begullajve të Pejës, kunatit të tij, Ceno Bej Kryeziu dhe pjesën më të madhe të Paris Dibrane. Me të kthyer në Shqipëri, u rivendos qeveria Vrioni dhe u shpall triumfi i legalitetit. U vendos gjendja e jashtëzakonshme, u hoq liria e fjalës dhe e shtypit, u shpërndan organizatat politike, u përndoqën kundërshtarët e qeverisë, u internuan familjet e të arratisurve dhe të atyre që i strehonin. Më 6 janar 1925, Zogu që kishte marrë në duar tërë pushtetin, u emërua prap kryeministër. Më 21 janar 1925 e shpalli Shqipërinë Republikë. 10 ditë më vonë, Asambleja e shpalli kryetar të Republikës, duke qenë në të njëjtën kohë dhe kreu i qeverisë, presidenti i parë i Republikës Shqiptare. Në dhjetor 1924, pasi u rikthye në pushtet me paratë dhe armët e serbëve, i duheshin para dhe krah të forta për të ruajtur dhe për të qëndruar gjatë në pushtet. Midis Italisë dhe Jugosllavisë, zgjodhi Italinë, e cila ishte më e fortë dhe më e pasur se Jugosllavia. Gjatë konsolidimit të pushtetit të Zogut në vitet 1925-1928, kishte shumë pragmatizëm e shumë pak kujdes për të mbrojtur interesin kombëtar. Në këmbim të ndihmave financiare italiane, Zogu i dha Mussolinit bazën juridike të kontrollit të ekonomisë shqiptare, të kufizimit të sovranitetit në politikën e jashtme dhe të drejtën për të ruajtur integritetin territorial të Shqipërisë. Traktatet e vitit 1926 dhe të vitit 1927 për aleancën mbrojtëse shënuan fillimin e proteksionizmit italian. Për të siguruar vazhdimsinë e sundimit të tij, vendosi ta shpallte veten mbret, dhe për këtë siguroi përkrahjen e Italisë dhe të Britanisë së Madhe. Për të hequr pengesat e brendshme, gjatë viteve 1925-1927, eliminoi kundërshtarët e brendshëm nga kampi i aristokracisë çiftligare. Në prag të shpalljes së mbretërisë, u sajuan disa rrethana të cilat gjoja rrezikonin regjimin. Zyrtarët e tij zbuluan në disa qytete të Shqipërisë persona të cilët gjoja kishin përgatitur atentate ndaj Zogut, të cilat më pas u ekzekutuan. Më 1 shtator 1928, Asambleja Kushtetuese e mbushur me partizan zogjisë e shpalli Shqipërinë mbretëri dhe Ahmet Zogun mbret. Mbretëria shqiptare, fal ndihmës së dhënë nga Anglia dhe Italia, u njoh nga qeveritë e huaja, madje edhe ajo e Jugosllavisë, por qeveria e Turqisë nuk pranoi ta njihte dhe marrëdhëniet mes dy vendeve u ftohën. Pas shpalljes së mbretërisë, më 5 shtator u krijua qeveria e parë e mbretërisë shqiptare. Gjatë viteve të monarkisë, administrata shtetërore u forcua më tepër, megjithse jo në rrugë demokratike, por me mjete autoritare. Pluralizmi politik u asgjësua, pati përndjekje politike, burgosje dhe internime. Vendi u shoqërua me trazira të brendshme. Në vitin 1932 ndodhi lëvizja e Vlorës, më 1935 kryengritja e Fierit dhe në 1937 rebelimi i Delvinës. Mëngjesin e 7 prillit 1939 filloi agresioni ushtarak italian kundër Shqipërisë. Një orë e gjysmë para sulmit, mbreti e nisi mbretëreshën me të birin për në Greqi. Mëngjesin e 7 prillit, mbreti dhe ministrat e tij kishin praktisur zyrat nga frika e bombardimeve dhe ishin mbyllur në shtëpi. Nga aty, edhe udhëzimet e fundit për fajsuesit që u nis për të biseduar me generalin italian Guzzoni në Durrës. Më pas Zogu urdhëroi të hartohej një thirrje drejtuar shqiptarëve, e cila u transmetua në Radio Tirana afër drekës, pasi kishin arritur njoftimet për pushtimin e Durrësit, Vlorës, Sarandës dhe Shëngjinit. Thirrja akuzonte Italinë se kishte shkelur traktatet në fuqi, marrëdhëniet miqësore midis dy vendeve dhe pavarësinë e Shqipërisë. Mbreti ftoi popullin të bashkohej për shpëtimin e adeut dhe pavarësisë, për të mbrojtur deri në pikën e fundit të gjakut. Ky ishte akti i fundit zyrtar i Zogut. 3 orë pasi u kishte bërë thirrje qytetarëve për të luftuar dhe ishte betuar që qeveria do të luftonte për çdo pëllëm tokë,
mbreti Zog u largua nga Tirana në krye të një karvani të madh qeveritar. Natën arriti në Zëmblak, ku qëndroi për të pushuar dhe mes ditën e 8 prillit kaloi kufirin në Kapshticë. Në Mërgim, mbajti qëndrim të rezervuar ndaj rezistencës antifashiste shqiptare. Sapo kaloi kufirin, e shpërndau qeverinë, duke e lënë Shqipërinë pa qeveri antifashiste në Mërgim. Mbërritën në Follorin dhe ndenjën 3 javë në mënyrë që Mbretaresha Gjeraldin të merrte veten nga lindja. Më 2 maj ja mbajtën për në Stamboll me 115 mërgimtar, ku qëndruan 2 muaj të ardhshëm. Më 15 qershor lajmërohet që ishte siguruar azil politik në Britaninë e Madhe, për ku u nis me 30 qershor me 19 shoqërues nga Stambolli për në Konstancë, nga Konstanca për në Varshavë, Rigë, Stockholm, Oslo, Anvers dhe Paris, ku mbërritën me 8 gusht. U vendosën në Versailles, ku qëndruan deri kur shpërtheu lufta e dytë botërore. Në shtator dhe më pas, u vendosën në Bretanjë. Me avancimin e trupave gjerman, Zogu, me tashmë 35 shoqëruesit e tij, u larguan drejt Bordeaux, ku ndihmuan të iknin me anije nga komandanti i shërbimit sekret të marinës britanike dhe mbërritën në Britani me 26 qershor 1940. Në mesin e viteve 1940, mbreti Zog mbërriti në Britaninë e Madhe me eskortën e vet të përbërë nga 35 vet. Kështu u vendosën në Hotel Ritz. Para largimit, Zogu nuk i shpalli luftë Italisë, dhe kjo çoi në trajtimin e Zogut në perëndim si emigrant i zakonshëm dhe jo si kryetari i një shteti demokratik. Në Mërgim Zogu u përball me problemin e legjitimitetit. Asnjë qeveri nuk e njihte si lider të një qeverie në ekzil ose lider të shqiptarëve. Njohja e tij si sovran në Mërgim kundërshtohej nga Moska dhe Washingtoni. Me kalimin e viteve, intrigat e Zogut për të kthyer në pushtet u bën gjithnjë e më të dëshpëruara. Në një intervistë të dhënë në janar të vitit 1944, shoqërisë anglo-hebraike, Zogu premtonte që do të sponsorizonte një plan për vendosjen e hebrejve në Shqipëri në shkëmbim të ndihmës për të kthyer në front. Më 12 shkurt 1946 u nis në Egjipt, mbasi merr një ftesë nga ambasadori egjiptian në mbreti Faruki i Egjiptit. Në qëndrimin e tij nga shkurti 1946 deri në verën e 1955-s, organizoi lëvizjen e legalitetit dhe u përpoq të fitonte mbështetjen e shqiptarëve antikomunist në Mërgim. Në këtë hulli, më 25 korrik të 51-shit, udhtoi për në New York me princ Tatin, me ftesë të shërbimeve sekrete amerikane. Në këtë rast, bleu një pronë në Long Island, por u pamundësua nga autoritetet e emigracionit në Amerikë për shkak të shqiptarëve që donte të merrte me vete. Aso kohë i sëmur nga kanceri në mushkëri, donte të lëvizte nga Egjipti që kishte ardhur duke u bërë i paqëndrueshëm politikisht. Korrikun e vitit 1955, obori mbretëror, organizuar nga mbretëresha, u zhvendosën në Francë, ku vendosën në Ville Saint-Blaise në Cannes, buzë Rivierës. Ahmet Zogu ndroi jetë më 9 prill 1961 pranë Parisit. U varros në varrezat e Thiais. I biri Princ Leka u shpall mbreti shqiptarëve në një ceremoni në Mërgim në hotelin Bristol në Paris.